Të premtën u mbajt konferenca fundit mbi ecurinë e çështjes ndaj Thaçit e të tjerëve. E njëjta u shoqërua me akuzat të ashpra ndaj prokurorisë. Ishte pikërisht mbrojtja Hashim Thaçit, që bëri të ditur se në mesin e dëshmitarve që janë listuar për të dhënë deklaratë në speciale ndaj i shkrerëve të UÇK-s, është edhe një person i vdekur. Kemi 20 të vdekur në atë listë, dhe një prej tyre është listuar se do të jap dëshmi të drejt për drejt këtu. Nuk e di se si do të ndodhë kjo këtu. E pas kësaj deklaratë të mbrojtjes, prokuroria apo shihet si jo e vëmendshme në rastin e Thaçit e të tjerëve. Këtë e thot avokati akredituar nga specialja, Artan Qerkini. Dhe me vetë faktin që një person ka vdek, kredibiliteti ti nuk mund të sfiduat nga mbrojtja dhe deklaratet e tia të më pashme nuk mund të shërbejnë si bazë për një akgjykim dhe për këtë arsye mendoj se kjo është një emet e madhe e prokurorisë. Nga organizatat e dalja nga lufta, thonë se nuk habitën nga këto që pëndodhin në seancat e specialës. Faton Klinaku nga kjo organizat thot se qëllimi i prokurorisë është sërzgjatja e seancave. Drejtësia ndërkombëtare në Farfurë ne kemi kundërshtuar se ata gjithmonë kanë montu prova. Kanë zhduk prova dhe kanë marrë dëshmitar inekzistent që ndoshta unë çuditem me faktin se si mund t'i gjejnë ata po si mund t'i gjejnë ata 327 dëshmitar kur për kohën e luftës ata 327 persona ndoshta nuk kanë ekzistuar. Ndërkohë nga dhomat e specializuara për televizionin 7 thonë se nuk mund të përgjigje nëse në listën e dëshmitarve në speciale ka persona të vdekur. Megjithatë, sipas kësaj zyre parashikohet mundësia pranimit të provave nga personat që kanë vdekur. Rasti prokurorit special ndaj Thaçit aktualisht është në fazën paraprake. Gjatë kësaj faze, prokurori specializuar duhet të ndajë me mbrojtje ndër të tjera prova që mbështesin akt akuzën dhe deklaratat e të gjithë dëshmitarve që prokurori special e synon të thrasë në gjyq. Si pikë përgjithshme, rregulloria e procedurës dhe provave parashikon mundësinë e pranimit të provave nga personat që kanë vdekur. Nëse do të jetë kështu, do të diskutohet në gjyq. Edhe në rregulloren e procedurës dhe provave përmendën dëshmitë e personave të padisponueshëm. Pranimi i deklaratave me shkrim të personave të padisponueshëm dhe personave ndaj të cilëve ka ndërhyrje. Mund të pranon dëshmi në formën e deklaratave me shkrim, të dokumenteve të tjera me shkrim, ose të shprehura ndryshe, të thënjeve të një personi, apo transkripti deklaratës e një personi që ka vdekur, ose që nuk mund të gjende duke vepruar me zel të arsyeshëm, apo për shkak të dëmtimeve fizike apo mendore, nuk është në gjendje të dëshmoj gojarisht, pavarësisht nëse deklarata me shkrim është apo nuk është në formën e përcaktuar në rregullore. Ndryshe, deri më 17 dhjetor të këtij viti, është koha kur zyra prokurorit të specializuar duhet të dorëzojë dosjen paraprake në rastin e ish udhëhecësve të UÇK-s.